Përshëndetje. Unë luajta pak me aplikacionin Word edhe më duket se gjeta diçka që mund t'ju ndihmoj edhe juve. Okay. Nëse nuk dëshiron të ndrash asgjë në kompjuter sepse gjua tjetër është gjua angleze që e përdor ti, mos ndra asgjë, vetëm hape një dokument në Word edhe vazhdo e shkruaj fjallë cilat ty, si të duhen ty në gjuhën shqipe edhe vazhdo e ruaj dokumentin edhe mund të ruash fjallën cilën e ke shkru në mënyrën si shkruhet në gjuhën shqipe, për shembull shkollë me ë, dëshirë me ë, shumë me ë, si duhen të shkruhen fjallët. Okay.